Parlamenti kaloi për miratim projekt ligjin që përjashton nga TVSH të gjithë ata që do të blejnë nga jashtë jate dhe mjetet të tjera ujore, për qëllime turizmi dhe argëtimi. Në projekt ligj thuhet se do të përjashtohen nga tatimi mbi vlerën e shtuar, importimi jateve dhe mjeteve të tjera ujore, që përdoren për qëllime turistike, kënaqësie dhe argëtimi, jo më të vjetra si 20 vjet, që përfshihen në kodin 8903 të nomenklaturës së kombinuar të mallrave. Sot në seancë ishte deputeti Muslim Urrizi i cili kundërshtoi këtë nizm, duke quajtur ligj luksi. Është një ligj luksi, duhet ta pranojmë, duhet jemi kam tok. Ky ligj u vjen në nim atyre që kanë luksin të kenë jacht. Të fusim në import jahtin pa TVSH. Nuk jam shumë optimist që do të ketë mira vende pune. Nuk besoj që rrit turizmi në miliona njerëz. Ne në këto 20 vjetë, së s'po e quaj 30, kemi pat turist me klering. Ndërsa Ministri i Turizmit Blendi Klosi tha se kjo industri mungon në vendin ton dhe me lehtësimet fiskale i hapet mundësia bizneseve të investojnë. Është një mekanizëm ekonomik i cili kërkon të ngrejë një industri të rejë në Shqipëri. Dhe si mekanizëm ekonomik, pa dyshim ka nevojë të diskutohet, pa dyshim ka nevojë të debatohet, pa dyshim ka nevojë të shikohet se pse bëhet dhe si mund të realizohet më mirë. Por që debatet kthehet se kush janë ata që të përfitojnë, po jo them se ky është debati më i gabuar që mund të bëhet. Lidhur me këtë projekt ligj ka pasur akuzat të vazhdueshme nga Partia Demokratike, pasi sipas përfaqësuesve të saj, është në ndim të oligarkëve dhe milionerëve të vendit, në kushtet kur kjo TVSH nuk pranohet të ishet për bizneset në vështirësi.